Mirëmëngjes të dashur miq, jemi te këndi i kuzhinës. Unë do të gatuaj me trumë, po se çfarë do gatuash pa sigdes. Ja pra dashur miq, ka ardhur momenti për të gatuar këtë mëngjes së bashku, siç e nisëm para sigdes. Që ne do gatuajmë me trumzën dhe trumza është nga rrezet e mia më të preferuara. Atëherë pa humbur kohë të prezantoj të gjithë produktet. Siç kemi trumzën në dorë, kemi orizin, kërpullat, patatxham, domatet të vogla qeshin dhe mishet copra mishit të vogla. Atëherë pse më lindi kjo ide? Pse më lindi kjo ide për të gatuar këtë recet pasi në shtëpia tona ne kur blejmë mish, la ngelim copa mishit të vogla. Dhe ne për t'i vendosur në punkto, unë sot zgjodha për të bërë të mish me perime, ku e veçanta kësaj është se do të shoqërohet me oriz, do të shoqërohet me kërpudha, me patatxham, po më do jeni vërtet të bardhë. Dhe pa humbur kohë, nisim me radhën e parë të punës për gjithë zonja e zotrit. Atëherë, në fillim fare, do marr tenxherën, do marr një tenxherë dhe do filloj për të skuqur orizën. Atëherë, ndezim zjarrin. Dhe fillojmë të skuqim orizin. Dhe më pas, që do bëjmë? Në tigan, zgar, ne do pjekim copat e mishit, duke marinuar me hudh, me trumzën, kripi per vaj. Më pas në tigan do marim kërpullat, patatxham, duke kardisë me domatet, dhe më pas do bëjmë mishin e pjekur, do të ashtojmë tek perimet dhe do të shoqërojmë orizin. Ja, pra, kjo është receta që unë kam zgjedhur sot për ju dhe për gjithë ju që jeni duke na ndjekur këto momente. Çfarë do lloj sjarimi që ju mund të keni, mund të më kontaktoni në Facebook, në Instagram tek Ernar Beshiri dhe unë do ju tregoj çfarë recete ju keni dëshirë. Nisim pa humbur kohë me orizin. Kemi zgjedhur oriz para bojlet dhe këtë i gatuar. Atëherë, shtojmë kripën. Kjo është rada pare punës. Dhe ndërkohë, ç'a bëjmë? Fikim zjarin, pasi orizi parë bojlet, siç kam thënë dhe herë të tjera, skuqet me njëherë dhe ne duhet marrim ujin, mbushim pak ujin. Skuqim orizin, kemi mbushur dhe ujin. Dhe si që kam thënë dhe herë të tjera, sërish për e përsëris për të dytë, orizi para bojlet kokur verë, skuqit me njerë, po do shumë kohë në zjere. Ja, pra, edhe kamera është duke fokusuar, që ju jenë duke parë, kjo skuqe që ne po japim. Orizit para bojlet, nuk është emër, marim po quhet orizi para bojlet. Ja, pra, e skuqit. Kjo është rada parë. Ndiqni recetat e mia nga ana të prindërve të ftuar të ndryshëm dhe në çdo gatim që unë bëj ndjek rradhën e punës për gjithë fëmijët. Se çdo gjë të jetë funksionale, domethënë dhe ju mos të keni rutinë kuzhinën. Ja, e heqim shikopër, ndjek. Marrim garozën. Dhe shtojmë ujë. Herë pasere, ne do t'i shtojmë ujë, do që më randë dhe partë të punës, e që më rizi, dhe ndërkohë që bëjmë, si që kemi copat e mishit, që nisëm në fjedim fare recetën, ne do të fjedim të marrë në kripë, mund të këshim bëdhe të parë atë për gjithë e mishë, për arsye se orizina do më shumë skuqje,
vajin dhe trumzën e mrekullueshme, erëzën tonë të preferuar që si që nisim që në fillim të transmitimit këtë recept të mrekullueshme. Ja pra, në pjesën tjetër me borën, me rejin, me rominën, ne do konsumojmë këtë recept. Atëherë, si që kemi kripën, që kemi edhe dhe vajin, trumzën e kemi vendosur këtu në mes dhe i kalim të gjitha mishrat këtu. Atëherë, shtojmë sërish dhe pak trumzë, një nga erëzat e mia më të preferuar, një erëz vërtet fantastike që kombinohet dhe me mish, me peshku, dhe që bë, orizë është duke zjerë, heqim të, shtojmë piperin e zi kokur, dhe piperin e zi kokur, e marrim në mësirë, e habim në mes, dhe fillojmë. Ja, ma si qenë duke për, shtëmë sërisht. Atër, i përzim sërisht. Kripi për të zi, trumës dhe vaj. Dhe i lëmë, marinimi. Ndërkohë, fillojmë me përgatitjen e gjelës. Lëmë të shqinduar sërisht. Shtëm ujë, dhe fillim përgatitjen, marim kërpullat, shampinjon, fillim i qërem një pasi, jepra, një mish me perime dhe me trumës, kjo është titulli i recetës tonë, një recetë që shumë mirë mund të bëhet nga ju zonja e zotëri. Kjo është misioni jonë që kuzhinën mos ja bëjmë rutinën dhe ne të jemi të pranishëm në familjet tuaj me idetë tona. Me idetë tona dhe në kuzhinën ta kenë të thjeshtë të kenë shumë mëshmëri produktesh në tryezën tuaj të gatuar ndryshe. Pasi të gjitha këto produktet ne i kemi në shtëpi. Thjesht na ndiqni ne, merrni informacion se si ne duhet ju duhet gatuoni, duke na ndjekur ne dhe çdo gjë është perfekte. Thjesht ne zbatojmë procesin teknologjik ku çdo vitamin, çdo protein që produktet kanë nuk çaktivizohen pasi gatuhen në mënyrë korrekte. Gatuhen në mënyrë korrekte. Fal produksionin që na jep mundësi dhe kod televizive që ne të gatuajmë këtu për ju. Dhe pjesën tjetër këta. Okay. Shpresim kërpullën. Kjo quhet mise en place. Patezan, e qërë. Ja, për të prerë këtu. Ne fillojmë me domatet që shqipë. Ndërkohë, sa fillojmë me domatet që shi për gjithë zonjën zotëri, ne i hedhim sërish ujë, orizit. I shtojmë pak kripë, dhe deri ne, kur të mbarojmë këto gjëra, kur të mbarojmë se gatuar i gjellën, më pas do pjekim mishin, do t'i përzim të dyja bashkë. Atëherë, fillojmë. Domatën në kaqë, heqim edhe shishën.
shumë. Edhe një kokër domate. Dhe tashmë këtë me radhën tjetër të punës. Kalem orizin këtu, nezim zjarën tjetër dhe të gjarën. Atër heqim dhe ujin e lëmë këtu, parasysh që kama ta ketë më kollaj. Atër për momentin sa ne ta gatuem e lëmë orizin këtu, e vëmë për të zirë sërisht, fikim zjarën dhe ju që ta shifë në sa më mirë. Atër ne fillojmë me radhën e parë të punës për gjithë ju miqë. Shtëm vajnë o dhirë dhe të gamë. Nxejmë të ganën një. Nxejmë të ganën edhe vajnë që parasysh se vaji kur është i ftohtë, kërpudha dhe patlëxhani e thith me njëherë. Ne i japim pak nxehtësi dhe fillojmë i hedhim të dyja dhe fillojmë i kaordisim. Dhe shtem pak verë të bardhë. E nxejmë. Ja pra, kjo është rradha e punës, një mish me perime dhe me trumës. Kjo është shija ime dhe këtë shijen time dua t'ja transmetoj juve, që na ndiqni në këto momente nëpërmjet MCN TV-s, zgjohur me MCN. Ja pra, kjo është misioni jonë po qim pranë jush, siç kam thënë herë pas here. Ja pra, dhe me të ftuar të ndryshëm, ne kemi kolegët e mi të ftuar. Atëherë, pasi është nxehur tigane, çfarë bëjmë? Fillojmë hedhim kërpudhat. Shtem dhe patlëxhanët. Dhe voilà. Një kaordisë. Shiko pra, tigani, për gjithë fyrë shiko pra. Fillej direkt produktet e thithë në vaj. Patlëxhanë kërpudha. Atë, vendosim dhe mishin në zjarë. Orizin e kemi tu. Është tre çerek i bërë, do dhe çerek. Atë, shtëm, që do bërë? Dhe shtëm pak vajë sërisht mishit që ta kemi gati për ta edhe në zgarë. Kripëm i perin truzën e kemi shtuar. Ta që jemi duke kaordisur kërpudhët dhe domatët. Kërpudha patlëxhan dhe shtem domatën dhe japim një kaordisit të gjithë së bashku. Kërpudha patlëxhan në fillim, nuk pas shtem domatën. Dhe është një gjellë fantastike që ne do të servirim të për ju një që. Këtë shumë mirë mund të bëjmë dhe tavë, mund të vendosëm dhe në furë dhe të bëjmë një tavë me mish, viqi, me perim dhe në orizë, po unë për të ndarë të gjitha proceset në fillim vura. Orizi më pas marinova mishin me kripi për të zi trumës dhe vaj. Ndërko, sa marinova mishin, u mora me përgatik e misin plasin si që është preva kërpullat, i qërova kërpullat, i preva, i qërova dhe palëgjane, i preva, dhe fjërova në zeja tiganën dhe ola kërpullat dhe palëgjane. Ndërko, ka menu dhe domatet, pas i ka menu kërpullat dhe palëgjane, ka menu domatet dhe që bëhë. Me verën e barë, për gjithë të miqë, i shtoj pak gjellës tonë në rrëshme. Pak verë të barë, për të pasur afësim. Për të pasur, dhe qërë edhe në kripën, dhe i mbluem dhe piper të zi.
fleti për një zirë. Ja, pra, deri sa... Nera ta avulloj, dhe që për kemi t'i gani në zgaj që kemi në gati. Ka rejnë të këtu. Dhe... Ta avulloj vera, dhe ne të jedhim ufu, më falj, ujn. Dhe të jedhim ujn. Që mos kemi atë afësim. Ndërko, t'i gani në zgaj, e kishim gati të mzerur, dhe kalim mishin pas e kemi të marinuar të mos qërën të. Me të rëmëzit. Mishin e ngeqim. Dhe kujdes. Atëherë, mishin e kemi vënë. Në të ganë zgaj, shtër pak vaj. Dhe tek kërpulla dhe patogjani që ne shtuam verë për të dhënë afërsi që bëmë tani edhe muin që ato të zirë. Gjitha e rëzë rëmë. Ne kujdes, mishin tashmë. Savore mishin. Të gani ishte i nëzet. Gjani një gjani. Të dhe qenë gjire të buku. Ta manë që do t'i e vërë një që. Ja bërë hapa sati dhe të dhe kërë. Dishinit. Në qëta të tjesha, gjithmon duke zbatuar procesin teknologjit. Hadëm dhe ta. Gjellë. Dhe dhe dhe. Atere, si që thamë që në fidim të transmitimit, marim trumëzën tonë. E shtërën trumëzën të gjella jonë. Dhe me kujdes tashme, marim lukën. E përzirë. Dhe trunza lëshon shien e sa. Tek patogjani, tek kërpulla dhe domate. Atere, trunza kemi dhe tek mishi, që ju për jeni duke parë në ekran. Ti e zbatonin procesin teknologjik dhe rallën e trunës dhe të cedat e cilat e mija gatuaj me shef kërnave dhe dalim perfekte. Pasi jam recetat të testuara, një recetat të testuara, tashme që bëjmë, figim zjarin, figim zjarin e malë, marim ishim tu, atërna du të lirim vëndin që edhe ju mos nga trojnë, dhe me kujdes, si që kemi këtu, shtërë mishë. Që u poqë nga në gjithë anë, që në nëzë. Dhe thoni pëse keni vënë gjithë të mishë, po kemi pjesën tjere të stafit tonë që është, që nuk duket. Dhe që për marim dhe trunëzën që kishi në tigan, në zgarë. Shtëm ujnë. Dhe japim zirën përfundimtare. Dhe me kujdes, e ishim tiganën në zgarë. E kalem të tërë, pasit i rapak zëtësia. Dhe e përzirë. Pa që pa udhra, kërpull, patogjan, domate. Në fidim fare, mzenit i ganën fort, dhe pasit mzenit i ganën fort për gjithë të miqë,
hidhni kërpulla dhe patogjani, jepni kaotise. Më pas, shtoni domatet, dhe pas e t'jen kaotise, domatet të treja, patogjani dhe kërpulla me domatet, hidhni pak verë barë pa athësi. Tashmë kemi pikur dhe mishin, shtoni dhe trumzë aty ku e ato të zije, si që thamë që dhe gatojme trumzë. Dhe në këto momente ka ardhur ana tjetër, do të jedhim kripën së bashku. Kripën dhe piperin e zi. Ky është procesi teknologjik. Ja, ba, ky është zbatimi një procesi teknologjik në çdo detaj. Do thotë i keni hedhur pak shumë kripë dhe piper, po jo, ka kripën dhe piperin e durë. Dhe mishit pasi e poqem, trumza përlesho shqirën e saj, të mrekullueshme, një mish me perime dhe trumz, në shemri kësaj recete. Ja. Ndërkohë, sa mishi zjen me patogjanën, zjen me kërpudhën, me domatën e freskët, ne çfarë bën? Kemi orizin që ju thash në fillim fare, për gjithë ju mirë që kemi 3 çerek të bërë. Ne çfarë bën? Fillim merim me orizin. E kalojmë këtu orizin, pasi ju shpjegova të gjitha detajet e gjellës tonë. Dhe ne shtuam ujë, shtim dhe pak vëndim, dhe pak verë që ne nga kanë gjelur në gotën tonë, që bëjmë, pasi ato ka ujë, a i ka ujë, shtim dhe pak verën, që tjetë athësia, dhe këshu, çdo gjë ne e vendosim në punë, çdo produkt. Ja pra, me pak produkte, gatuajmë gjella vërtet të këndshme. Si që thash dhe në fillim, sa po unë të mbaroj së fshiri vëndin, dua të shpjegoj se qëfar kam gjithë sot për ju zonja e zotre, që jenë duke në ndihmu në të momente. Atërë, në fillim fare, unë kam prezentuar trumzën në hyrje të recetës. Ne do të gatuajmë me trumz, po se çfarë do gatuajmë do më ndiqni pas pak. Atëherë, në fillim fare çfarë bër? Mora në fillim fare vura për të zier orizin pasi orizi për gjithë ju dihet që do më shumë. Dhe në këtë minutë tash produksioni ne na lë për të gatuar, ne unë zgjodha radhën e parë të punës orizin. Pasi dashni në skuqje me vaj ulliri, shtova ujin, kripën piperin dhe lash për të zier. Ndërkohë, çfarë bëra? Sa orizi filloi duke u zier, mora mishin. Mora mishin pa prerë të gjithë copat e mishit, se kjo recet lindi si ide të gjitha copat e mishit në rangjil në shpia, do të gatuajmë, nëna tona do të gatuajmë, ose motra tona, ose vëzit tonë, ose babalara tonë që duhet të gatuajmë. Atëre, të gjithë copat e mishit, si që kishim pa prerë, pa gjithashtu, i kaluam me kripi për të zi trumës dhe i lam me vaj ulliri. Dhe më pas, që bëmë? Morëm patogjanë. E qëruan patogjanin, e prem patogjanin, e lëm gati, morëm kërpullat i qëruan dhe i prem, dhe domatet e vogle, dhe kjo që e mizem plasit. Dhe ndërkohë, sa ne bëm këto mishi ishe marinuar, orizi ishe duke zirë, ne që bëm, fillum duke mzejmë tiganin, odhëm patogjanin dhe kërpullin, më falin, edhe kërpullin dhe i kardisin të gjitha së bashkë, më pas odhëm domate, dhe pasi domate o kardisin të gjitha së bashkë, kërpullin, patogjan, domate, ne odhëm verën e barë. Dhe që bëmë, ndërkohë sa bëmë të vumë për të pjekur mishin, e vera vulloj, odhe muaj për të zirë, dhe mishin u poshë nga të dy anën, dhe brënda ishte gjak, dhe i bashkuam të gjitha së bashkë, dhe kjo është gjela jo. Dhe orizin që ne e kishim lënë, tre qerek të bërë, jemi duke zirë, dhe kjo është receta që unë sot kam zirë për ju zonja, zëtëre, një recete thjesht, që shumë mirë mund të aboni në kushtet të shpisë. Andaj që ndronë në shoqërinë tonë nga anë të prende, me 5 recetat të ndryshme dhe ju keni për të kaluar vërtet një drejk të konshme familjarat tuaj, një dark të konshme të gëgatuar. Merë një ide nga ne
më shkruani te Krenar Beshir në Facebook, në Instagram, ose në rastin që do keni dëshirë, më shkruani, mua dhe të më kontaktoni drejt për drejt, mund të kontaktoni Zionë MCN, që është faqja jonë zyrtare e programit tonë, në Instagram aty e përdor Dorisa, një vajzë shumë simpatike, ajo do të përgjigjet dhe çdo gjë ne do ta gatuajmë siç ju keni dëshirë. Ja pra. Shikoni pra, lidhje perfekte. Dhe unë do ndryshoj tiganin, vendet e tiganëve, që edhe kam ata këtë më kollaj, dhe ju, që sa po keni ardhur këtu në zionë në MCN, jemi duke gatuar këtë patogjan me kërpudha, domatet freskët dhe mish. Shko pra, një lidhje perfekte me trumzën, marinimi me trumzën është perfekte. Si që thash, kri piper, mishin e lash me trumz, dhe mori një aromë fantastike, mora zgarën e poqa dhe në këtë në këtë shtëpi të madhe televizive, për gjithë ju miq, mishi trumza lëshoi një aromë të këndshëm kur ajo u poq. Trumza rritet në male dhe çdo bakti që shkon në male është një erëz e egër. Çdo bakti ka shije të mërdhur. Shko pra, dhe urizi e kemi gati. Shko. Në kohë real. Atëherë do të shtojmë edhe pak piper të zi. Dhe shumë të këtu. Qabë, fikin dhe zjarën. Kalem të këtu. Dhe si që kemi orizin. E për zjarën. Të përfunduar. Dhe lëmë për 2 minuta për të pushuar. Atëre, marim. Tapetin tonë. Dhe zjedhim pjatën për servire. Kam zjedhë të pjatë, të mërëdhushme. Dhe tashme, e lëmë, 2 minuta, sa të zjedhë kjo dhe ne në ta servire. E pëshim të vëndi. Shopra, lidhje perfekte. Atere, dua të ju themë për gjithë ju zonja zëtëri. Duke parë këtë lidhje perfekte, shikoni pra, pa mje, pa asnjë gjë. Kjo është lidhje që çdo gjë ne në shtëpia tona do të krijojë këtë lidhje. Atëherë çfarë bëjmë? Fikim zjarrin. Shfrytëzojmë nxehtësinë që tigani ka dhe shikoni pra lidhjen perfekte të kësaj recete. Ja. Atëherë me kujdes, fillojmë servirën recetën tonë. Në fillim fare, orizin. E hapim. Lëmë kropë të anësh. Dhe e lam gjithëm për 2 minuta që e të poshe. Atër, me kujdes. Kalem tu. Dhe ne marim lukët. Atër, patëllxhan kërpudha dhe trumzën. Gjithëm. Si që kemi në shumë, do të kalemi këtu. Kalemi tu. Me kujdesë, marim mishin. Mishin të pjekur të marinuar me trumës për 10 minuta dhe të pjekur sërish me trumës, si që e thamë në fillim. Atër, dhe të mishin tjetër këtu. Dhe me kujdes, të gjithë e miqë, lëngun, patë të gjanën dhe kalem tu. Atër, pëshim
Pak, pjatën. Me kujdes. Shumë gjë që ne në kanëm. Marim pak trumës. E kalem të. Dhe kjo ishte mishi me perime për gjithë mish që ne përgatitëm sot me trumës. Oriz, patëxham, kërpudha, domate të freskët, trumës, të gjitha përgatitet ju e pat që mos e rrit përsëris. Dhe s'më ngrej që ti të thjesht për t'ju falendëruar për vëmendjen që më kushtuat sot. Mirë takofshim nesër me një tjetër recetë. Mirupafshim.